Fortesa e Republikës së Kosovës është kulmuar më 17 shkurt 2008 duke vullosur fati i saj një herë për gjithmonë në arenën ndërkombëtare. Mirë po, cilët ishin tre faktorët kryesorë që mundësua një gjithë të tjilë? UÇK-ja i dha Kosovës dimensionin e subjektivitetit ndërkombëtar, sepse bëri pjesëmarrëse të bisedimeve për zgjidhjen e statusit nëpërmjet mjeteve diplomatike, siç është konferenca e Rambujes. Kjo, për fakti se në të drejtën ndërkombëtare, si palë për marrëveshje përveç shteteve dhe organizatave ndërkombëtare, njihen edhe kryengritësit e armatosur, që kanë organizim ushtarak, kanë kontroll efektiv mbi një pjesë të territorit, si dhe janë në një qeveri atribute këtu që i gëzonte UÇK-ja jonë. E nëse veç pak gërujëm në themelet e saj, na dalin në pa tri shkronja të arta, USA. Republika e Kosovës është projekcion i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë luajtur një rol të pashembullt qoftë në faktorizimin e UÇK-s në arenën ndërkombëtare, ashtu edhe në organizimin e brendshëm të saj. Të mos flasim pastaj për luftën diplomatike ku janë përfshirë haptazi kundrejt kundështarëve të shtetësisë së Kosovës, si dhe bombardimet e NATO-s, për të cilat kontributi SBA-ve është fundamental. E faktori i tretë, pa të cilin dy të parat nuk do të kishin kuptim, është vullneti të gjithë popullit. Liridashja dhe dëshira për të vetë qeverisur kanë qenë të ngulitura thellë në vetëdijen e secilit, duke krijuar kështu një klim dhe habitat ku do të mbinte republika që e gëzojmë sot. Ne, gjeneratat e reja, i shijojmë frytet dhe dashurisë së prindërve e gjyshërve tanë që i kanë kultivuar brez pas brezi deri në ditën e 17 shkurtit, kur edhe u gravua emri i Kosovës në yje si Republikë. Fal ushtrisë shlirimtare të Kosovës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe vullnetit të popullit, sot mbi ty është vetëm qielli dhe do të jetë kështu gjerë në përjetësi Kosova jonë.